Zoti im, më dhuro mua një fëmijë prej të mirëve. Ne gëzuam atë me një djalë që të jetë i butë, i sjellshëm. Dhe kur arriti ai djali që së bashku me të, me Ibrahimin, të angazhohet në punë, ai tha: "O djali im, unë kam parë, jam urdhëruar në ëndër të pres ty. Shiko pra, çka mendon ti?" Ai tha: "O baba im, punoja atë që urdhërohesh, e ti do të më gjesh mua, nëse do Allahun prej të durueshmëve." E kur ata të dy ju dorëzuan urdhërit të Zotit dhe përmbysja të fytyrë në ball, ne e thirrëm atë: "O Ibrahim, ti tashmë e zbatove ëndrrën, ne kështu i shpërblim të mirët." Vërtet, kjo ishte sprovë e qartë. Ne shpaguam atë me një të therrur kurban të rëndësishëm, dhe ndaj tij ne lam për kujtim të mirë ndër popujt e ardhshëm. Selam, shpëtim e paqe pas Ibrahimi. Kështu, në këtë mënyrë, ne i shpërblejmë bamirësit.